një person i maskuar dhe i armatosur ka vjedhur stopan s'ka bankën në Gjorçe Petrov. Ai ka arritur të largohet nga vendi me një shumë të parave, por udhëtimi i tij ka zgjatur vetëm 5 kilometra. Ai është ndaluar nga Alfat afër urës Zlajko, i dyshuar i ka refuzuar të ndaloj dhe ka filluar të gjuaj me armë zjarri drejt policëve. Policia është kundërpërgjigjur dhe ka plagosur grabiçarin, i cili është transferuar në spitalin e qytetit. Na bërgu po negovot objekstvo po... Shumë shpejt pas ikjes së tij pas vjedhjes, personi është vërejtur në afërsi të urës Vlajko. Nga ana e ekipit të njësisë mobile Alfa kanë tentuar që ta ndalojnë dhe sipas të dhënave personi ka filluar të gjuajë me armë zjarri drejt policisë. Nga njësia mobile janë përgjigjur zjarrit, kurse shpejt pas gjuajtjes si dyshuari ka ndaluar veturën dhe menjëherë me ndihmë të shpejt është dërguar në qendrën spitalore të qytetit. Dëshmitarët thonë se ngjarja ka ndodhur si në film. Janë dëgjuar më shumë se 20 shtëna, por fatmirësisht asnjë nga kalimtarët e rastit dhe dyqanat përreth nuk ka pësuar.